de famen. Faschine kitty. I żyje. Okej, grumbul. Ett par pikex. Jag stvårs. Kommer skojna. Hej, skojna ni vann kvidion. Tror jag vet live direkt. What the fuck is that? En att du damn hide and see. Kommer det kusja? Hide, hide, chat, hide, chat. Live, GG game. Mekanik, Robby. Nitschen ping! Om zullen ze wel je jagen. Pullo, nitschen ping hem. Het heb... Nee. Paas weet aan stream, GG. Mes! Me. Admin gamer niet de tra. Ja. Agunek ah. Nieuw video voor me. Voor me, op het al. Schreit. Nee, Lisa, ach, is drupt in toe. Uni nie ik hem chatte. Kuji moet je? Familie. Tje, join, join. Wat doe je? Zo'n pistool, familie. Oh, maar dat is niet ja. Wat lopen? Liam am xure te. Avne Hassane. Kommer det att xura? Zag je wel live aan? Ooit je mijn pa? Fotja. Kuwe. Moet hem drie mooie schreeuwt. Moet hem zo en zo wat. Dat is bij mij niet. Waar is? Ah, je titske. Aki shield. Ah, mira. Ku looti ti na resë s'kam hit san. Lema, lema, Allah ile. Vish pistoli kam bre. Ah, një dramasat shotgun. O, ty. E ca i një pike. O, ty. Me, një kam. Uf, me një këbigë më vise. Gjallësajt jem. Po, po. A ma net mëte po shkejt. Qet ja fës. Njo ta drupi, s'ki drejt me më gjuti. S'ki drejt me më gjumëre. Kur te mytë, tu i kërobit folja. E dhe ne këmë së më gjithi. Hajde i se më dhëtë për e. Ta këmë këshyri këra videon, halal, edhe like e ke bo.
Po më duket kush e fiton është mëd. Kush e fiton bot mëd. Pse? A ka dika gunja qam? E me të nagunin, familjen. U ka dek, vesh një plëm. Pue. Mu ka glitch. Kure, urish a ju ti mani e? U opritëm. Oris, vëse vajte. Valla ishë shpë mëj. Ani ishë më në gutë me ikë. O familje. Shpë mëj, je ke ikë shumë. Po moj veç edhe 2 pluma i kam. Hadhe hadhe mëtëm, aje që mëtë. Shpoll, t'RPG. Po valoj. Taktikal. Ma dhe merëm Allah hile. U ja ka një zhagunja pet. Po, a pëdollim. Në një 2-2-3-3 kudi. A i ti snipe, ose unë s'ka mas jetë asen. O, mo! Pas, mutre. Ja. Pupa. Shko. A hen. Hen temen, haha, allori ka soni. Tila gaming, hen channel temen, please, psa uhi tila. Pu, hello, kra. Hello, hello, tila gaming. Hello Tila. Ne 2-2-3-3. Ne 2-2-3-3. Tila Gaming. Ah, Tila, kur pëllu na Fortnite? Jo fëshe kjo ka thonë, u familjen, shë më bënë. Ja ka nishë? Jo s'ja ka nishë. Ne, 2-2-3-3. Pse vre shë bënë? Tila. Lina? Line? A? Please wait, you. Shë më bënë. Qyrë behi, kreativ vëdolla ja e paska hije. Hajtë në shkin kreativ. Kjo hamomi. A gëni. Në përrube, vë qa hinje. Në kreativ hajtë në shkin. Haj ku. Po ne. E kom bo një dëthran. Mujt me kry kjo me Tila në chat, korab, nisha këtë, Tila në chat. Tila Gaming, hint channel temin, please. Ja pashka bo Kërta korabi. Ja pashka bo korabi Tila, hello, korab.
Jet mer. Hello. La la la. Si gjell stila. La la la. Tra la la kjo. Tilan e zhët mi e diska. Jet miri. Hello. Me agonin po luna po. Three massive new bond. Creative. Oh, family in game shot. Draw over there. Game chat. Xiu, how am I? Creative. Ready. Mm-hmm. Boy, another box side. Score, Lloyd. Barberry. Ah, ja, boy, in the throne, I'm crewman, I'm a crew, yeah. Yeah, papa, here, Shreva, last, he's sure. Tila, could pull you in the throne, Tanim, Tamin. The concrew you are special. Pahima, Shanua, to Tila Gaming. Du vet att Tila blir chat. Fucked up. Vou invadir aqui, é. E admire. Já vou não invadir lá. Choose go live. Hey, choose go live. Choose go live. Coco. Up ahead. Sendo um barbe. Game shuttle. Câmbre. The throne na. Damn it! Just shoot it. Poo. Yeah, leave game! Leave game! Yeah, I wanna die, leave game! Ah!
Oj lup, të dethron i jam. Damin, damin. E kryn. Damin se kryn e i shkrejt, s'ko shans. Falj. Çka e kesh qit Altini në video? Artini po të me thonë. E ka qit që ka pot bif me mu. Me e bëda ollës mo. Ta që kesh thonë në fund videos. Në fund videos që te patlim edhe ti në video dhe thuj qa ki men, qa po mendoj. Haj. Që jërëm? Gjim qa të rish. Jëtë mërë. Jëtë mërë. O, jëtë mërë. Fa kërë rejisi. Fa që ta kryu në dëthronin tënë. Për 10 minuta s'kime maru më dëthrona. Së në dëthronë? Damn. Oh, ja, se besoj. Ja, kryin. Për ky për të thronë asa kërka. Asa shto? Hajde, hajde. E një onë. Hajde, leave, leave, rest, leave. Të të vejta i kje, kejt ju ndoll. Polisi, me taj merë ku me talë suhe. Ej, prit një sekundë. 7 e një vita, 7 e një. Me dzë, hello. E vita në live gjithi, avdija. He all, he all. Tila Gaming ma push, ka komentu që zbesoni, a vesh shka një push. Ash. Sa. Për këtë dita jetë mbo? Kush unë, a? Një mdoll liv. Ver. Që është kë shambull, që jam? Sta poli, hëtë asë në... Shpar më harë u... 10 minuta me taj mërë t'alë shrejnë luj. Dy levela i ka keme bo... Keme këtyje pejnë me jumpa kje. Easy është nëse ki... Nëse ki IQ e. Ju. Jetë mire ka kry edhe da në kles. Me IQ është dhëtë me ditë ku me këtësye. Kreativ. A ndë? Qure, shtu që edhe jetë mire është dhe... Për 10 minuta. U kry. U, këmë talë shumë me timer. Qa në ullja. A ndë? Qura ta i mirë. Ja, ja, se ta... Ja, ja, ta lëshejën e në luj këtë. Në kratëve, a verë. Si të bënë 10 minuta në ullet direkt kë. Dë thonë ja? Kërë. Hej, vishune, do më thonë më shumë më përziti jetë mirë. A për ditë se ta di... Narina, vesh të të këshyrë. Vesh të të këshyrë, që ashtë të po të bo. Të po të bo. Hajde, hajde, dhe të kërëni. Prish pak se që morë. Ja.
Asë në. Qo është kjo? Ma që ty me minu pa vë në shkej. Rë jashtë. Rë. Ka dalë që alosë më ka shqit. Huff. Do me thonë ti hiq dhe thronë ashtë ki me bo. Hiq, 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 hiq. Hiq dhe thronë. Që bën një dhe thronë. Une e qesë në Chanel beef me fat lumen. E, qyrë me lonë 10 minuta bre? Po e kime ratu të shetin sot s'pë dëna. Shë? Ma më nësë më s'ta për hëra, di t'jolli kujna jebe. Që me jetë o hëllë. Po jetë mirë. Ciao, bot. Ku është bre me lëshru këto sa minuta? Into my island, into my island. Pë? Halo su ka si ui pu ja majmuna e një vasha ha? E një sedi lëpe lëpe shepër me lëpe një lëpe një lëpe një zba sedi dheshte ui e di që që të dika a majmun je bo je syra sha ui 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 që e gjejta sështë e ui hesh a ti që e ku sështë e ui jote hajde. Që kyqe, halosu ka spawn. Ures, ose hija. Mu ka glitch. Dil backed up. Po s'po mu jas backed up. Loading screen jam. Parhen. Po valoj, me nol valoj po vritoj. O, glitch, ki me mujtë një të shumë gjo. O, loading. A të kiki? Hajde be? A pe në loading screen me? Fu që apë e live dhe herë hen? Po ti apë shë që s'pë më i sen me bo? Pa pet hen kështu e? Po s'monë të ma, a me... Close application a? Up! Ju valoj e rejësi si të nolë, papa! Pse bre? O bo për 10 minuta oj për vitej me nolle me vëjz. Po vesh për kësë ne i bjen? Vesh për qa? Kazakistan. Shuj, shuj ti! Do you wanna pip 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 pip? Des? A ja futi close application off? Ka, bo, baj, vetë far glitchash. Cheating on my ass, Serge. Që që a i bona jetë mërë? Jetë mërë? E qa? A përshë që a i bona? Shka shonë ca me kry... A të me ta mo me flyturue? Hajt ngri komt, ngri komt jetë mire dhe flytyllë. Beke dyrë space. A përshë që që në shetë në ajre. Po flyhu ka shkuve. Kuku. Haram që të desh aty. Psa hi në shka shpejto.
Mama, se ona doba na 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 Oh, steek ik af met de unie met Arru. Deel van al wat ik zo net heb gedaan. Ja, steek ik af met de unie met mij, niet uit de stuur. Amo, wie zit die? Amo, je me kruipen, zet me nu toch. Hoe is het meer? Vat leuk, wie zit die? Amo, je me kruipen, zet me nu toch. Zet het. Pa moj, se ti përshan ton, ti thune moj, po që s'osht e s'ko shonë, s'ko. Une kë, jetë mirë e ka kry, une kina kry. Une këm kry e. Të këtë, ju me shonë. E kina kry e. Të këtë, të blizar. Thuja ti rejisit me mu, si shë kreativ, dhe thranë. O, krap, e kina bo me basë që, nëse e kryn kë për 10 minuta, o, ju atë hyqë për aty që, o, bëdoll. Nëse e kryn kë për 10 minuta. Vish pak të shë, të shë, të shë, vish pak. Në vonë që kë kira ta përdurin shtë. Jo, këta është duken, se lëshuem për jati nalë që nëse i prejk. Vish pak, a, vish që është për kuptoj, o. E kuptojn që ku e dejra atje me, që te kirët, që me hyv kusko okla. Që edhe për të jaka njës. Po. Oh, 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 nëse oh, nëse se oh, për 10 minuta No! Nëse se krymë për 10 minuta, aki me bo qatë thujna na nesër. E shta okla, e shta okla, a ardzuna! Ja, veç është këllë të pushte pak, po du të me këcyt, ja verë. Po ba, e shta të bedi, shta të bedi, se se këptu, a bo, a bo, e këm këcyte. O, po do, që e këtë marë e rritë të bloj? Me të mu pak. So jenë? Dy levele. O, që o bom, ti që që... Kime bo që atë thujna na nesër, kime bo që atë thujna mëne. Jo, ja, së më rëvesh ashtët. Po, ani, hajde, e që apë dëmë pro? O bom... Ishtë pëqyre o bom, që një... Dë, qëre tash mos pe krynë. Po, ti dë me kësi, qëre? Po, kësej, po që... Po, që? O, po kom lag, kejt e fjesi mu nalë. O! Bala, shumë. Kejt shmani në 8 minuta. Jo, jo, vishë po më që me kryo. Jo, ma më, ne kina kryo në jetë mire. Kur se kom po më për në po. Po, s'na se kina po. Kjus të ka po përshemë. Po ti e ke po, po jetë mire zërë jetë po lujtë. E po ura herë, ula. Ku janë minutat? Qërë më ratë të mojtë e killsat. O, e që shumë kopi për e frik! O, zbën me bo bejt, o i shkrejt, zbën me bo bejt kë. Që e o patëllon, në zdi shumë me shfarë IQ e ke bo shto. Ten thashen IQ. Po mirë ti vetë për shërë vizë! Gë, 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 juj, qërë qështë dhëtë? Këtë të në qëtë? Qështë më këthi? Jo, mirë, që më shashinonën! Për të manin muë, dëthronin temë ke thonë. Qërë, rezë? Qërë, qërë qështë dhëtë? Aj, ku t'ja është bejtë për mënë me bërë? Qështë dhëtë dhëtë, që e vap, edhe vap, kohë e. Ta ishë shkanë, Kështu ta kryu në kështë? E te cilë du të me shku?
Për e dera ku e kia ty të jetë mirë. E qysh me i një poshe? Po dhe po mos heti, jetë mirë. Haj kuku as pa e prigo aua. Më ngrejt e kom të bo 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 bo. Please. As pa e prig. Pasa që zët që kom prej. I dyti e shumë izi. O së po priku. Me thëm. Jo kjo mos me prejk, kjo nuk të rëshetë ba. Ngulja lën. Ho. Moje. Paspe. O s'po kope tripi o. Ajku. Edhe 5 minuta nesë. Po më duket njëni që pas kam i lonë dhe thronë latë. Pas kam e vesh du ende. O se në krymë. Që më shonë që me krymë ti, ua verë. Dhe ti tem ka IQ ki për të thronë. Shumë të në IQ. Që shë ke po dirin që s'më në shokë ti vetë s'po më nësh me krymë. Kush më në vetë e jetë mirin kush më në krymë shkrejt. Që krymë, apë, apë, apë. IQ jetë mirë. O, më një që të? A të jam blutoj? O, jetë mirë! Jo. O, dhe të fjesh! E këm bo bilete të dytë ares, të dethroni i dytë e këm bo bash për tyje. Qëli sen për qen. E ty qëli... Dhe të fjesh! Që më rëj shkrit? O dhe të fjesë u e feksy. O shpo më bën ljuja. O Allah. O Allah shpo më bën ljuja. O prësit dhe kryva onë, mëse kry, mëshkani të dyta. Jo e ku ha? Pa e që e ku e në ta në ojë e stepën. 4 minuta për te. Ajde hinë në rrët du të mi. Jo prit bre prit, jetë mirë. Unë e kry! Më ka disconnect. Dira ta një aku! Po, të dira në rift! Që ku e ki riftin, hën në rift. Ta një du të me shku të një diri që është atë. A kryet ta një që atë? Po, që ti kryet? E që meso sen se ke bu që kur spawn është tripit spawn. Shumpak që e më rrita gote që. U fat lën. Që është po me nën vlojen. Që unë e qyre si po spawn apo ti ku. Pa me bom ty. A ti që është me kalu kur më spawn më në trep. A kryva, e kryva. O e të mësi kam zë. E di shme kry jetë miri. E po tash ti. O jetë mere, bob dhe du në kalëzu! Po ha, ata kalëzu në kejta, bëbën, ata bojnë anë aty, e ty veqërri. E jetë mire edhe që e ka kry, jë mire në i pori tani e ka kalu. Po jetë mire, ajde një më më beti qysh dhe jë pita, lërë. Jetë mene a ke kryti? Pu. Edhe unë të dira jam, të dorë me kryjëm. 2 minuta. Fuck, stop! Rezë më të kryjëm. Haj, nice, o bob. Unë i qaj e po vjen i notë që po më kallë të një qysh me kryjëm. U ka të bojnë anë arit. Po unë i s'po s'ponë anë trep. E, po të ashti. Po ti ke kalzu jetë mirë që shme kry. Ju pasha zutin, valoje.
Oj, jetë merë veqyrë dhëtë me kry. Ju, më shka bë. O, ti. Oj, jetë merë veqyrë dhëtë me kry. Oj, jetë merë, më shka bëzë. Oj, jetë merë, shkujnë dhe thronat. Shka më kësi dhe thronat surt. GG, bravo. Oh, fuck, fuck. Qush më ngrejt e në kront. Qysh bes për ban? E kryva! Qe për ran? Pasha koroni e kryva! Ah, hajde ka me ma i uri! Qe për ran? Jo i mshini dhe sëranat! Kingu i dhe sëranat! Jo, më shumë interesën në qëtu e pras. Aha, të ka morë checkpointin, a ke morë checkpointin dhe? E ku morë, tu. Finishit, finishit, ku checkpointin? Aset mirë. Aset mirë se ti ku checkpointin, ju va mojë. Tani fare, ajo checkpointin, për ti qatu dhe, qatu është? Ju va lojë, aset mirë se ti ku checkpointin. Jetë mirë më vetëm pa, pa ka lojë e ke kry. Ua nuk është checkpointin qatu, im shetë të checkpointin. Êshtë hajtë. Uj shkri, dhën me i një rift, hajtë është. Nuk shrijet rifti. Në kallë, në kallë. A di si e gëni që është mësë më shrije rifti, e kërobi e dim. A shpejt, a shpejt, e dhe ke. 14 sekunda. Nëm. You dead, bro. You dead, bro. E ku që e kruin ti? Êshtë një rift në mojt i msheft. Aaaaaa! Jetë miri më rëmë tha që e ku në kry? A, që asë të jetë miri atë? E qërë duke që e kruin ti? Shko që nuk është i pa të dukë shumë, që e dikën tjetër. Që e dikën, jo lo që fa të ka thonë jetë miri atë. Unë e më rejë unë ola që atë? Bravo, jetë mirë. Hajde vetë kalzoma, bënë në game, hajde kalzoma. Qërë të të bëmë shofer? Qëllë i përë, bre. Hajde kalzoma. O, bëmë që ashtë magë që i që me kësy. Për që këmë arru. Jo, vla, që kjo së në gjithë kur. Ku duhet me që i të bëksy, jo jetë mirë. Shkja bob shumë hi, ashtë të fatë ljëmë, ti mësë me ditë ku me kry, ashtë të... A di që shmi pjen, luje që të thërën s'kallë zë hi, ku ki me shku? E jetë mirë t'ja din ku është e këpujnë ti? E që amë tha jetë mirë i pasha loje ke kry? A s'ku bejt o hënatë! Ajde, ajde, këshëra! Që të më bo me këshy... Vëz me ash... Vësh pak, ku je? Ishla, atë për me shtjena, fë? Ku është? Qepë... Këte, hajde! Vësh... Qërë, foja, qërë që kërë... Hajde që kënej? Qërë, që kërë rift nuk duket. Që kërë rift qëtu? Po, ishpoj nuk duket. Zduket, e qërë? Uj, uresh! Henër, ju së dhën me i rift, tje për shfarët. Hajde mas me jet ashtë, hajde pusht. Qërë ku është checkpoint tje? Po për devish ti dush me kallë zut, ju du me kallë zut. Jo kryje ti dhe thronin vetë. Dishka, dishka që shë më shëjfe që... Edhe agën go, edhe kë agën go një kure për të thronin e kallë zën. Edhe kë agën një kure për të thronin... Hello from Austria, Artini. Fuck them. Eh. E laguni kur te voi kur e ka vot te troni ki ka e ka kallzu. Oha, mani unë s'jam gën. S'jam i mirë. Shi. S'jam ni i mirën. Shi. Si me thon për shembull, keni çat drift, keni çat drift te tre pat, keni çat drift te tre pat. Me a di ç'i vjen kjo jetmer. Jetë mërë, a di që i pjen kjo? Jetë mërë, që mas të je? Jetë mërë, a di që i pjen kjo? Shko, për shambull...
E ki, unë e bëj një bug që Simon është me thy. Flej! E ka bo, flej! Flej qatë bugs. Flej ti, që shki me thy kër e ke bëllë që mësë me thy. Ja, bi që ajo është gjejtë, po që këtë të thramë pa lidhja pas ke bo. Am, smanit. Troll. O, të isha që ka trullën e. Jo, të zbësë. Trull, së trull, a të shqip jenë kjo. Po ta bëj një bëgë që Simon është me thy, flej. Trull është me më shrej, po ty. A gjoje ti trull. Kjo i bjen që... Polina e dinë si ka zëmë ku je. Po ti artin të jetë mirë të ke kalzu. Ju valoj. Nëj, se i këm kalzu shtash, amo ju, ju kur... Ja shtash të që ke kalzu po pe fillimet, valla. Kur u i për të erëtor i ke kalzu. Po zëllë qash kje? Të vetë e dinë që i ke kalzu e këtë ju valoj. U ty këm kalzu amo kure këm kry amo kure ka kry jës i këm kalzu e. Mish, mish, mish. Mish pas të ka pas më marru me qitë shtoje. Billboardin. U, ka e qita rrushtu. O, kjo bi bjen këpi agunit. Pse kështë? Se ti be bën qa ka bo aguni. Jo, la s'ka bo aguni qështu. Po ti vetë mre këto në aguni që ka qit. Se ka qita agunit, kom pos mja e pa agunit. Rrush. Uje se. Uo, më shumë ndërtoni, uo, rrush të. Ti rrush dhe. Jo përse se ka marru të rrush. Trull, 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 ta është vipjen që është që të që. Po, apë të një, apë e bojmë bëllë jërë. Hajde o njërë. E di qa, që të arti ma që e mësu, a që të opë? Po, o një 8 minuta. Ja, lo pësë e mësu, ve ku është? 8, a i për 8? Po, 8, vështë të ndrejt që për 8. Që, që, i ku i ti e jetë mërë? Stot, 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 stot. O jetë mërë dhe shujve të që të... Shtot e bona. Ajde shtot, okej. 7 minuta për me kërë ti mës me lujt më kërë gëfran. Jesë mirë ti mës bësen, li, li këto, li vesh këto, hajde na vesh këshyrëm. O, shyrëve. Vesh mërë më abite. 5 vejta në stream kena. Për shëndetje të gjithë dhe mirë se venin e channelin të këtë klan. Love you all. Qysh me trap? Ato me trap që të rifti. Bone vetit. Se di jo. Ato gjeve, ato gjeve. Ato vëgjet mire e din. Kën? Ato vëgjet mire e din. Duhet me shku të kim Mia Khalifa. Se te Mia Khalifa së më qi trepa. Te Lionel Messi këm qi që te e di që e zhjel. E di që e zhjel. Aj korobi e di që e zhjel Lionel Messi. Ja këm qi te Mia Khalifa. Habi... Habi, bi, mi, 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 kem, kem. Harruva me hikri t'i plujen. O, po... Qysh me bolë të pari t'i plaj? Pari t'i plaj është? Qysh me bolë të meri t'i pari t'i plaj? Po t'i pari t'i plaj është? Në zba me bolë të... O, që tu po mbjen e fi, si kej! Po t'bjen, qa pësë t'u, qa pësë t'u, qa drejta në shri. E, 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 o, s'po mbjen me kësi! A, po, mire ke po, pa mo. Qërë, që shkjo tjetër është akum vojë. E këm qitë qitë billboard veç për qëto, qëre? Se e këm ujtë me qitë qitë, amore këm qitë qitë, qëtë? E, a pjo vjen juve e fi, si kur po vjen e qëtë? Ja. Po ja, qëre, që qa bërë? Unë e vëtë e kam. Shpënen, qëre, jetë mirë. Qa, qa. Ho, po. Qysh dhe me kry qëto? Hej, qysh me kry? Hello from Austria, unë McDonald's, hello, hello.
weer al weg. Zou niet zardine ja? Kom maar hè, nou striers. Goh, met de put! Hello from Austria, we hebben er een best, hé. Tja, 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 niet op de groep, Kru. Ik ga op een bas. Zie maar Kru dat er al in tem. Dus kom even op een bas. Wat een PS! Kru, Kru, Tim. Bastard. Wat een PS, je bent Kru. Ah, moes, man, hé, moes. Iets pittes, man. Je hebt meer pret en ik herst, daar staat je pist nog zit. Rissatu. Wat de fies, nice. De familie. Ik ruik die familie. Wat de fies, is dat nu rot en dood? Ik heb die bies aan. Oh, ik val. Pret, niet. Ja, dan is wel zelfs. Vooral toen ik bij het treepad. Je hebt meer radius kun je naar GTA tasten. Moeisem. Al meer zie je, meer leven. Kun je dat gaan troll. Wol, dat is niet al wel even van zo'n trepa. Je school, of is het wat ziet je het meer? Als je het ziet, heb je al liever trepa je het meer? Is juist mijn gruw je het meer? Doet mijn Bob beet. Beet moet bas met dit trap om je. Wat heb je dit trepa? Ja, weet dat is die. Moe, dat school moet. Ai, cool. Doe nu daar geen tot aan winnen van zo'n meer. Op tak zal je nog dat minuut plaats ik schep op me. O, tja, toch, Bob, kijk, minuut dat we ons kunnen zeggen dat de PS van ons druk. Oh, nou, dat is niet. O, Bob, weet je toch nog plek op de tjuske menu, tja, hij moet direct een trap. Nieuw moed, juja, hitja, hitja, moed, in mijn bemoeda. Martin? Is jouw moeder, is mijn moeder. Nice! Wordt er in live als niet in Koens als ik al. Oh! Oh, Diana, ik wil je dit ronden in ons verloren, Marsham. Met die strepen, tjus! Hi, cool, voor sinds ik bedoel was ik hier of wat dan? Zwaar, hoe heeft meer afet ik nu wel? Het is juist bekend, hè? Oh, je hee, hoor! Oh, wat? Wat zou kunnen zijn, ik kom een grollen, ik. Arten is ja. Je hebt meer, oh, je hebt meer! Oh, je hebt meer, we schuimen niet moe, het vlooi! Oké. Doet test, als je dat gaat doen, doet me kalorieft in. Schoon, wat is het? Hoe is school, man? Ja, dat weet dus me, bo. School, man, dat gaat doen, wat loopt je om, kom, dat doet je douchkies. Oh, wat is het voor aan school, man? Hoe neemt de troon naar hem regel? Doe school, wat doe je spiegel, man? Hij doet je spiegel. Hier is het van hem.
Qyre, po të këdhen që të, ta shë ki me boti që të. E, qyre, kështë të checkpointi këm dojnë? Po të checkpointi po edhon që atë hina më qiti që të, më këdhej apet. Dhe i ka one. Po din. Të cilin të shkjo? Po, hen. Qe, a në regull, stash. Po, unë e qa të kesh, u fatë një mund këtë e apet e trej pat. Po, po, stash të Andrej, qa në mirë. E, do me thonë vish pak, a dhët me shko, a dhët me ordhën e qytu? Direkt. Vish pak, qyre, vish spjegëm ata shmopën, se shpedio, bo. Kur ti i shpej qytu shit, qyre... Qyre mopën vetë. Lutera këshyre më për vetë, më shanë zi. O vatë lënë. He. Hey, start the game. Rest. E në vau. So, për, vish pak se më nalë të fatura. 5 minuta. Jo, jo, pak lëm, ja shqiza në në shtakë. Vish ma e muë, atë deshte me ta bo ma mirë. Që ma izi e ki, vish ki me inë në këto e. Vish pak se më nalë të satura. Bëm bejt. E ku me nalë ato e, rriti pluin? Shito dëgj. Shito dëgj. Shito dëgj. Shito hajko. Aaaa, hajde hajde. Vish pak. Okej, për so më minuta më ja, 5 minuta. Okej, 5 minuta. Vish pak, me hik rriti pluin. Kuri diploj? A më nishtë në gjosht, fatlen? Ju. Vesh a bëj start game edhe shut the fuck up. Om ka hi një far hakeri në telefon edhe për këshyre qa për më shkrum. Superhero, Nime Children Mobile 1, no. U për më njështë nga po. Qa? U për një, ja për njështë me bëmë të këtej. Ha, që mire. Ure ishtu je? Ku i rris? Fatlion! E qysh me kry tash? Njej, të ki! I përse që kam njej? Dhe qata dhët mi bot dhe qata trej pas. E qysh mi bot bej? Në qashtu. Haj, po ti përbë në po për i noti, ti as vetë të me kryjë qatë. Ti dyjer s'dite me kryje. Po ti se përbë në të edhe i nopën. A të ta për edhe i herë në game, ta foli edhe kështu 5 minuta. Po shki qa foli për ti as vetë të me kryjë. Po në alë të satura, veç fakë, po në alë të satura. Po në endgame, e, që ta po në endgame. O bob, ti përbën o bob mobin që jas vetë zdin me kryu. Në bërë, vëllo, i këna kryje. Edhe qëtash me kryje. Pa ke kryje, po qëtash dhe ke qitë trej, po. Qyto, që une qyto dhe me kësy. Qyto, edhe qatë i nkon trej pat edhe ma heret. Një përse që i nkon. Po shazuti një nkon. A, ti po shumë rekum ne qatë asti një trapë, që m'ka kohë. Ke nejt ma nalt. I e ka qatë atropa, i e ka i. Vish pak, A ti qa, hajte përbojnë a rispon, që unë e ty për t'japi 5 minuta hajde kryvje të. Ski nevoj ty e ki dhe tronin. Ti përden, ty hajde të kryvje, ty hajde që ty e ky, ty vetë hajde, vetë ullje. Nisha, nisha, më shurda. Qo bojet mirë? Po kam qepi mopi. Pse? Së gri. Ej, fam. Mo.
Zo goed hier na. Wie ik al? Hoeveel lots hebben we dan? Nice. Er valt damage in Ekie. Waarom is die zo meer naar gaan om op een jas zwaard te zitten met u? Ja, nou, ai, koe, ik ga wel mogen je als laatste in de nek. Pushka, kom naar die andere, ze pushka, die zult het zijn. Nee, met schaal. Oh, die deploy ik in je. Oeh, wat heb je dan? Het is geen citraam, zo de. Oh, fuck. Zat je man is te verpast me nu, dan ik nu chat doen, schieven. Hoe is je man toen me nu willen? We spelen me nu dan met HB2, met Moon Knight Juice. Oh, fuck. Moet dat wat doen. Maar hoe is dit? Op, pas als je dat was, je dint in mijn kruis, chadoes, beki, chadoeski. Verpast me nu, pas je dint in mijn kruis, chadoeski, pas als je dat was. Pas als je dat was, je dint wet in mijn kruis, verpast me nu, pas chadoeski. Nou, was je voor mij. Steen hem grub, Ninsta. Tjoe, pas nu, Steen. Zou je toch zijn nu wel leuk, zo moet je met zo. Ik ga hier niet op loop. Wat is dat dan? Oh, pas als je het Allah, als je dit in mijn kruis zou doen, breek je zou doen, schien Allah, als je van mij weet. Wat is? Was denn als Kürz hat auf wie ein Moin Note sich für die Note beben? Sie denn sie mein mehr krü, aber für die Note beben sich man als Wert mehr krü. Das muss aus Asphalt am ich. Ja, ja, wo wir die Note muss jetzt mehr. Ja, als Wert ist denn mehr krü, aber für die Note wird schon mehr krü. Oh, ich stand nicht am Live, ich sie. Da krü ja. Ay, der Che. Alle Minuten hat er mich krü jetzt überpasst. Moin, ein Mausi. Goed, jij bent een game al per 5 minuten dat ik zure tjus van mijn kaken met jullie, haide. Jij bent de wisk zure, haide. Kijk samen. Ik ga weer doen, nu zei ik hier per 5 minuten. Tja, douche, per 5 minuten. Tja, douche. Ja, ik heb wel mijn blinde giftkort dat dat het houdt. Giftkort in een keer, per 5 minuten, haide, nes ja. Giftkort dat het houdt, ik. Tu, elke rol, met bas. Jo jo, wist je wat doe ik zuur niet meer? Giet kan wat daar ik hier. Chutte, ze hebben al last van me. Ben je? Duw je lekker al met duwen. Oei, wat daar dan ben bolpen. Oei, het meer. Schop hem al bij iets anders aan toe. Jo jo, het meer was in die mat achter zijn onen. Oei, zwak, oei, zwak, oei, zwak. Nothing, goed om een minuut af te schoenen. Als je die hebt best daar dan ben je het meer. Je doet nou 50-50. Je hebt meer rust tot de mensen. Toen had tot de kruis aan hoe dan? Toen. Oeh! Had tot de kruis aan hoe dan? Pardon, dit had tot de kruis aan hoe dan? Betekent je woord je stom als we moeten weg. Hé! Wie heeft weer jouw wonen weet? Oei! Oeh! Jo, jas, jeet, wat was je? Ja, waar ben je dan? Oh, je hebt meer ik, hoor, je hebt meer ik. Je hebt meer ik. Oh, je hebt meer ik, ben ik. Wie is daar kan boven? Dat is een trap, hè? Of is wel deze een trap, had glis? Ik ben weer ziek, hè? Stin hem grof nu in zijn oost, je hebt natuurlijk ook gemeente, dat weet dan live, zie je. Tuurlijk, Robert, ik hier. Dit gaat niet gepakt. Robert, is van buur, maar jij hebt. Oh, moet naar mijn oost, hè? Ben. Oeh, tjus, ik kom zo van mij drouter in, zeg hem. Moest hem. Oh, moet naar mijn oost, hè? Nog anders. 3 minuten, ah, dat ik zie om tjus van mijn is mijn kruisje. Niet de 3. Wat drinken? Wat tips is? Ze blijven vatten om te spekken. Oh, vatten om je spekken,
fuck. Unë i qatha të po dhe me ka po movin që asë vetësmen me kry. Ajde, ajde. Rrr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 r
mirë, jo, po për ta kryen këtë bejtrim ati ka bo. O, kështë e ti! O, i ka bo, ja ka... A, no! O, po, hajde, puta, fet, qatë, qatë të po, mi që vëdu me këshyrë që shë e kryen të, hajde. Jo, si e i kryen të. Po, për dhe? Kë mi bënë bovë dhe zronë atë qësë më nërshatë, zvet mi krye mu po mi bënë. No, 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 please, please! Hajde, no, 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 hajde, hajde, no, no. Dë minuta, 3 minuta është të i. Ishte. Jetë mirë berre ti që të se pjavën bej 3 patë re. Këtë nejtë për kola meje. U, uru ja, u s'po në gëllit. U ja këmbo, e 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 këmbo. Mos të tani s'ka qëtë! S'ka se e datë me një përnajtë! U jetë mirë në dhe shtu bejt atë për mëj! O, s'ku këti bëj, ku të konë që të... Raju! Ue, o, unë për shumë që te kanë me në ullë lojvin! Arten hen dhe me birë në insta! S'mënët me kryu, nuk bi! Jo, jetë mirë mo! Jetë mirë mo, mu s'ka bëj, jetë mirë! Qashtë të të po, shafë, fatë lëmë. O, jetë mirë mo! Jepëse, unë është mëj me kry, unë e mëj me kry, unë të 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 mëj me kry, o, Allah, bre! A, përshë, që aromi të kajët. Ti lejt! Bravo, jetë mërë. Uuuu, sa t'i bërë? Brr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 r
Jo t'ja boni a gjithi. Po. A përshet fat lëma, a përshet ta është ndrru që e ti më në a për 8 minuta. Zbën 8 minuta. A për në dhe jarë 5 minuta. A për në dhe jarë 5 minuta. Jo, jarë shku. E kryu a petër. Shku. Unë dhe t'ja dhe kënë kërë. Shku. A për. A shku e ti nas din me kryu, kjo ma bëj kjo jo mu shumë interesën. Unë e kryua, do thonë e këti budollës. Që budollë një unë e, sa më nga në. Hajde start game, hajde. Do thonë, që shak e bo? Me së një dashtë atu me. Ku shë bo një të bre? Që anë në jetë mirë. Ku shë anë në mëtë, jetë mirë. Do thonë të lëmë. Jo jo rre rre. A e kry qe? Për 5 minut a kry. Uff po. Jo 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 qe e asar t'ki. Jo jo. Të lërëve kjo i upe vë sa kë gjithë kërë dhe i online-in e upe. Haj ty? Me kra. Në vash e kësha ble me vro të kras online. E po ti online-in e kështë ble? Në ma jo. E qa kështë ble? Kësha donë rezil. Rezil. Online e këshumë të i krasë, për që? Ja blej krobit është. Që veq është kryu të që... Po e kryu va, o faj. E kryu va! Ja, ja, këtë diri të kryu. Bebi që ke... E kryu va! E unë e përshkova të ngë. Ja, ja, prit prit dhe tërë e ki fordë. Po për dhe tërë e ki fordë dhe tërë, ajde ka për majmunin. A, ajde! Kryu e te, kryu e te! Pala ta kryin ma e tongë se shijem. Uj e t'mir. Qa e paske bo një trap më shme qejt. Ka bo
Вон на люди. Ой, зак на люди. Wow, they come from. Ой, куку. Е крива. Hadi hadi. Hadi te marayım hale. Hale kışına. Hale şu şakın bu şuraya. Evet bir şey der iyisi hele. Hale. Bir şey der iyisi. Hadi der iyisi. Hadi der iyisi. Ya fret fret. Hale yine der iyisi. Hadi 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 der iyisi. Je draping gewoon half weg hier. Nee, jong kratten. Hoe was de diepste? Hey, tuurlijk, hoe schoon naar de diepte? Chico naar zet af. Wow, bedoel, chak je boogste. Hoi, kom. Zal de diepte spawn stuur. Nee, bona perizen. Mijn jongen, jullie zitten niet aan boord. Jojojojo, hier zit erop, wat is er? Heet erop? Sorry, er liefst dit spawnstuk op, hè? Ale spakt als de familie in de mouw zit. Jojojojojojo, hitje. Hadi bana taş diren çürstü dışko. Bana şturum eti ukatı. Bu da mı gold diyorsun oyuna? Aha. Daar zit bijna de Ducat, onder commercie disca. Wat is dit dan? Ik zal van mijn disconnect doen, ik ben maar hoe zie je allemaal met? Tjole molle! Ik kom politiek het paus, ja. Bijna Ducat, je hebt meer. Ducat? Trek uit bijna.
Czas. Je nu hebben ze ermee looten. Pfff, juist graag zei. Bob, maar dus kan ik toch wel best mogen ze. Dat is de bonne kulmen. Zit kulm. Trust. Nub is stap alleen. Checkpoint is daar. Al tasten met dit oefen. Jojo, kijk eens ik tebo. Miro, kijk. Papa Miro. Amo Jojo, nu spook nee. Zit u bliže? Jojo, moet je zitten. Ik vind dit meer. Nou, dit doet het, Ik zie het niet. Kështu doja pet jasht. Më që i qokëllë. A? Pritë u jetë mirë, pritë. E rruga e më të. Pre me. A rruat, ku ma rruke që është. Ha
Për Kim Kardashian-e. Nja ka vim për. Qa kjo box të jo jetë mirë. Po bre jetë mirë. E ketë lonë të uke në qilë. O lo u shonë qa bërë. Nije, unë e di ku e rrugë, akejt. O bëne e ngin, e bëne e ngin se e ke po rrugë ku mështë me dollë gjithë. Ua mund me dollë, o është firë. What? Ma i provu, pa. Po ty qaj ke bosh, ty se din qa kom bojene. Barieri. Dallo po mi po te barieri. Tu sa che bo, sto spedisco come ma ich sto podas. Oh mamma. Fuck. Io sto tomisti. Albua, ho dato su potevi sto. Qështë, qështë, qështë? Oh! A, ta kryve, që aneja! Qështë? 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 Oh! E shtërë ka lojën! Oh! Më mdojnë shtë ardi kënë! Lina! Êshtë më duke të qështë a... Pa, ju që të sështë! Jësë të këka! Ashtë jo është që të, jo që të është? Aaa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 
Jo, çor ti. Po ka si luta zonë. Çor, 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 dhe thron. Çu ku e ke lënë çelë atë? Jo, 3, 30 sekonda u bënë. Ka 5 minuta vetëm. Hoj ti sa hala ku më bëu dhe sa më gat. Në e këna me bo matë madhë. Ani, vishtë të shkita më shili që të bëndë. A shko... Uha! Këpëm... Qëm pëm tut kur po... Kur po bo... Kur pëm ko barira, puve, që po po brrm... O, o... O, kit pët ljumë, pitu pëtë... Qa shiltë e? Krab! Krab dhe më Qaj t'u bo? Jo. Hadi t'ash dolem. Qa përda me bo t'ash? T'ash t'na një sen me trej pa me kësuj e kësë sene. Një me trej pa ka shumë e, e kina të kru me trej prap. Jo jo jo, diska tjetër e di jone. Vesh bëne ti dy kat. Tre kat.
Edhe mush të ukem full të rej pa. A bune t'i shka me asë? Me impulsa. Hajte, ma sani, veç mësht të ukem full të rej pa, që të ku për qesune. Prit marrë, jetë trapa. Ta lejt sa duke. Kujta me tripa. Pak ti qesh do checkpoint ta qëtë. Ai, më shbaj gore o ty. Pak se të kërobi këm qitë gjithka për se di ku jenë. O, asin si jo me këtyja? Për... Do si drejla be, do vija si drejla, edhe drejta. Edhe kështu si shtoll, ga që janë drejla, që i gjitha? Po, gjithurin këtë... Që i gjitha, i gjitha. Merri ti shtu nishti 2-3, a përshë? Që ti na për challenge-a ku jenë. A dhe, të nishti shko të një challenge-i por. E onë e ti qa shtu. E që point i po. Po dhe, të shku po një mojë të përshë, që po të ashtu. Të dorë me ndrejt dhejka. Qashtë të një kështë qashtë të bravë. For look. Mira, tada. Yeah, got a shoe catch on you. Mira, she's a numbering. I have a numbering called the Sturgeon.
Hebben we mijn glu? Moon, moon, oh, 15. Charlie, easier. Ja, dat was een goed idee. Boven is mijn receipt pakken. Ja, pak mijn receipt, van wat? Die is gewoon. Toen ben ik niet deer, dit had maar niet deer. Ja, met z'n loon deer. Ah? Ah? Zit als die, ik kan het dus zien, ligt dan. Ja, ja. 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 Dat stoet is toe. Ik zag je ziet je deur uit er lang. Ik word die deur. Hoi. Ik... Maar hier. Moet je me bochten als je een stoofjes kleintje dan? Kost die pingen. Er is zo mijn pas van bot voor. Charter is het al. Ja. Easy, is easy. Te je probleem met je pas van bot. Ama nou mijn deem, tjus mek bot de throne in het jetter. Mijn poe is dat is kast aan zorg. Poe, Mirek. Hadden we net een kaart sto? Ik zeg eerst dat je prijs doet sto. Gaat er kaart van sto? Gaat er kaart? Poes de maximum impuls er van. Stuur checkpointen. Player checkpoint. Koers die tam checkpoint bra. Wat jol. Wat jol, nee.
Kur ti tam checkpointet? Kapturi tam. Jafne. So many times spawn there, bruh. Ezita. Shush, above me, bro. Did you just three impulses? Did you just level funded? Kaldım düşme bu kum eksi bir. Okay. Trying to open all. Checkpoint out. Pass him, dude. Şöyle bir, ama şöyle, gel, şöyle 5 kişi. Hop, şutu.
Hop, e du të me këtë mrena. Që e këm provu që e mund me këtë mrena. Ta shtë e mushe trejpa. Kejt, mushe trejpa. Jo se mujn me në trejpa me hi që tu, me abo që shtu. Po dhe në trejpa mushe, mënen me bo double bands. Që e double kësine. Amira, ka di me shka përdo? Bojna me asit dazë nojnë. Bojna me dazë... Ju se me asin e i kopin e vënajrë. Ja, si kop najer, vesh bosh një natë të dofti bosh. A pua, mu nesh me bosh so najer për den. Vesh që marrë shkysha në fërë. Merë na i checkpoint edhe hajde që të shko. Pini se kam se jam këto më ku këto. Në se jam të bëkull. Në bëkull me një. Zbën me bëkullmin, vish bën edhe i katë ma nalt. Nuk bën me bëkullmin. Se qëre, qëre këtu i pengën kërë të kësem bounce. Së mën me këtyje. Një kull më nalt? Po vesh këqu më nalt. Një kull më, po edhe një kull më nalt. O ti maj me hi. Po hi qa vesh on ash. Rëdhujo dhe ata shi. E, inteligent. Bëne një kat më nalt. Dë kat më nalt. Shë e po më duket po prej ka pet. Njëri. Se jem të e bolle level gjosht. Së dim vesh me bolle levelin e gjosht edhe bolle. Ja bolle mo. Kërkës në ta krymë të një mo. Ka këmëm të nëjë për. A dhe në që anë vejti arditi atë mujë ty në vesh një. Po, thuj. Ka po, ti pi kesh. Po, du me bo një trull, që të e. Për të bo në dy katë manalë, për shtë... Pak që më bë disconnectu më ngës jap. Më disconnectu më ngës jap e. Qysh me po për shamull, kur t'ja nisht luja vesh me thuj, me thuj në zet, vesh në zet me i me thuj, atë për shamull të stopë du vesh me thuje, kur t'ja nisht luja. Do me prish mure ta? Po vesh njo, vesh stopë du me bo me prish. Ah, po. Prisha. O ju buton lje për di për në lëvi. Ju isë në prish. Me pikesi ju. A me bom ku. Jo. Jo jo, më shprek shan. Qërre. A me ju. Aj. Për në tashti kënej. Bravo! Bën e tashti!
Jeet meer. Als zaders. Zou je. Allemaal als pakje troel. Ik ben net als die verpiet. Ik heb het niet gedaan. Ik heb het Daar staat het, tjubber piet, kto je? Tjaste. Oh ja. Had ik liever zo. Ja, nee, maar ze kunnen me niet schaven. Had ik hem niet idee. Moet doe ik maar voor. Had ik de maas mee. Had ik zet je de duik toe. Ja. Tjur samen met bo. Had ik. We zullen, redelijk zullen. Ja, die heb bo. Van jullie hebben we. Men landen in djuret fort. Zullen djuret pëntje ma shukte? Ej, zullen djuret pëntje ma shukte? Mis pak se më duket. Ua, bodo, pobre mo. Zbën me pli, të tijek ma shok. Ijo. Hoe goed zou een poes zijn? Mobile, mobile, wist je het meer? Is voor hem hebben, mobile? Maar had ik zo'n nice centje? Als het niet op een zit, zie je Bob met Bob. En dat ik word tussen het ziel, het is tussen drie ta, ze ula, nal. En dit is laver, hè? Man, breng me bos er kapot in hier te werken. Chan, jullie hebben jij nog een essay. Dwerel, dwerel. Had het weer al? En zondag heb je weer al? Oeh, zondag aan het weer dan. Treten. Had je het steeds met het weer dan? Tjee, het zit in Portugal. Tjoerst, zondag. Joost. Joost? Zo is het in Portugal, wat al? Appel. Ja, het is een moed, ja. Ah, ik heb het weer dan. Pas zo dat met ziet. Ze zit toe gaat het stuk. Het is zo, zwak ze. Mam hier moest mij liggen.
Dhe morru në ajshën tjetë. A e këne, jetë mirë. Po. Hajde të morru në ajshën tu, tjetër. Për rrimi me që to. Ba, zhëllë uj. Ku të shu bodë atë runi për i madhë? E, bre. Fore për morëm, mre? Fore, o s'gjellë bë një shfarit. Po më nëllit ma ukës i bop. Erdhë shurë, mi! Bobo! Vesh t'ja ndrej kovla që t'u njëbë. Qfar galerije me morë bre? Sto. Itmir? Po, qa? Po mërë nga shpejt një se dekon pëstur. Hajde. Back to... Dill leave match. Hajde. Hajde ta shan hina pet, që mësh me konstur në. You're in the kitchen, you're not. Ready. Ti thëm nëse shovej taj koha gunin live re. Me ja bo apë. A të me nejt në otë në qutë sët për thëmë. Ti për ardhë. Ju ardhët. Zdë bëj mood nëse e bën share gjithë live stream, like. Qa mështu të e tjerë e tjerë. Elë gjithë live ka isë. Naj. Nah. E din se tët akënt i kam pru që ta të të qanel. Po Allah i gjilë, më ke mërzit. I si qa që i kënd? Dhe i rrash. Pas ka hup të hup, po ki marrë. Ajde bo star game, vish bo star game një. Jo, ajde, ajde që pëduhën drejsh tash e, atës. Bëne... Bëne këto e, qëre? Jesë mirë. Kush? Qërë? Shurdo, maknej. Qëto me rre? Qëto me rre për kësin e? Këllm. E qita? Sfot ishë dhe me shikë.
Sa ne pas thani me shit. Na për të thruna. Fatlim për një me ka, qa pasat për një me, qa që më të e këptu. Cëllën pëthu me qitë jetë men? E cëllën dush. Adi cëllën, ej. Qëtë që dhe ndush, veçëre. Qëtë është qimja? Ale... Ja ku nga përpish zemrën. Klobites, këndi që lu ajte... Bajte të tam... Më ka pëlqyrë mua duke më maruar. Ku është pëse dure? Aha. Barriera merë edhe bërë një trik. Lej. Të bëhë të rëllan, oj shtuk. Oj, jem të maru këshumë, jem me hi ndo dhejra dhe më fund mja që t'ket rohë. Jo. Mira, këtë... E ka një qësë në këfajë, vesh mja që, ja ku që shtu do tropën që më dhejka më fëllë, dhe që këponë. Ja ku që t'ata tropa, i lëqë. Ja që t'o. Aha. Këtë rrugë Me dollë që këne jo? Qërë, ta është atje që këpujnë të këtu. Op! Ngullen! Oh my god! Ja, më që këpujnë të po, amo. E një dhe bukë shumë përbujnë atë diçka që të, se ta një tëjnë avë, shko ka që këpujnë të lukët. E nuk shkojnë njërë. Bravo! Ma që të dikun në këtë rrugë. Tu i dikon t'ku, që të barriera t'u? Që është t'u shak? Që të barriera t'hajt? E, që të? Ja, është t'u këshrijet. A, po. Që vesh pëllo për e shri. Mëjt glisht dropja, përshë edhe ti? Hade që kënej onën tjetër? A përshë glisht dropjen? Asko. Rasja.
Kijk, zie daar iets tussen. Dat is deze. Ze doen het met deze. Hoe gaat zitten ik hier die poort? Wat is second race, liefje? Second race. Die moet race. Second race. Had ik bijna start game, toch, Shunik? Wees vaak. Ah, het worden per kruis dat het stuk op nou. Ik kom dat tegen, maar hoe zo dat? Kijk, na boetstutje moest me aan de koelers met dat je deed. Ik zou niet wild bird hebben, super tak later te kunnen. Ik ben hard spijt van IZ.
Hallo, en daar is die bro. Ah, ik hoorde me aan iets, bier. Hey. Maar wie daar maar niet meer. Hey, God. Stop. Dus pak ze een botje voor in natuurlijk. Ze gaat zo'n checkpoint. Ik ga zo'n checkpoint. Stuur het aan. Ik heb een king, ik heb een king. Ik heb een king. Ik heb een sitting on my ass, sitting on my player, sitting. Check this one. Ja, dat is ik omheen zet. Ah, strop, ja. Stas, er zit daar bij mij iets. Dus hè, want het staat even niet dat hij mij hoort. En we moeten hier kwijt strepen. Pas die unit, pa, moer als ik vind je wist wie thuis ik doe, maar dat is wat ik doe, dat ik. Hadden. Naar de steun. Hadden, kalja. Kalja maar, hè. Hoe je het weer? Zo bonnen worden met volgende deur. Hij zit daar klui op het. Zit ik aan mijn ass, zit ik aan mijn play. Ah. Huh. Fletch. Neem maar te pesten de. Had je schoon? Prit. Kalle. Hoi! What the fuck are you doing? Is het over daar? Wat je rent draait, moet eens mijn eind pakken naar je straat als je me gaat loeien. Trouwens, dan live. Hoe dat. Domme is. GG. Je fame. Hij heeft het nalu, nalu. Hij heeft het nalu. Ja, ze. Pret, als die pret, pret. Wait for me, wait for me. Oh, I don't wait for me. Goed bedo. Chole, stu, doe me bonus aan, chole. Men ziet niet, al trap, men ziet.
kryqëse. Ja, dhe kryqëse një të. Subscribe, like. Unime, ku marru i këm lanë 10 minuta. Dës me bon në une. Kraje. Hitë se lomë u kryje. Hitë se lomë u kryje. Se na vanën taj. Djam kur zë me luë. Që mëni, edhe o partin publik. Ma bon i Francë. Edhe henën. Ndë athë. Rrë. Ai tu nici stași? Bă, bă, n-ai mă uzi! Bă, mă uzi! Prești! Ma bash aty e fërt. Jo, se qi s'ku t'dejt. A
A krywa? Co, ja anglizm ci lejtë më shtet? E kësh rrët nojtë në u gjim po. Si, e po, ba, e hanë që në bërë në po. Që më bëshin e po. Që të shimë në bërë. Mo, vre, që aku më bërë. Që pëthu? Pa, në gjatë, që të shimë bërë në mikrofon. Vë, djetë, bërë. Vë, djetë i këshin në dëta? Njone, nëmë. Tjerë, dhe tjerë ka do majtë. A fa, në që shumë të bëllë, bëllë, bëllë. Pa, në që të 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 bëllë, bëllë. E që bëllë që me marrë impuls. Pravi, të më lajtë. Thanks. Hey. Zero, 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 zero. Hey, GG. Hey, pomyśle mi mor impulso. Nie było. Nie było, co tu? Pomyśle mi mor impulso. Pomyśle, aż pomyśle. Pomyśle, pomyśle. Prze? Nie. Bez pomyśle. To dipe, ja to ma impulso, po. Katar wait on stream. Thanks. Qëm ka pështu logi që sa here. Pas vejt on live. Hey, bën e nge, bën nge. U ma put, u kesh të dejk. U rruga kësë që është. Aaaa, bom. Te këta jem. Te... Hamo ma. Më kryu, edhe që t'le vele këmë kryu, që ku jem të të kryu t'je. Te impulsat, pas ku mëshem e bëkur gjë te impulsat. I, të ku mëshë ti. Fuck, I'm just gonna... Fuck, I'm just gonna do this, Star. Just do it. Just do it. Aha! Fuck this game. Co tu myślisz? No. Uuu, jest dziś dobre. Pedi by była bitna. I co tu myślisz? Halo, to jest 3. Poran. Ola! U drejt që tamë që... Si që që është? Ja! Pas të harru edhe vetë! Që e ke bo? E këmë dërqu! Që ke bo?
Ik heb het niet. Pas naar Rode Dom. Wat zeg nee, op dan? Wat zeg nee, wat zeg nee? Hoi, Tin, hè? Hint! Jo, hint! Wat zeg nee, ja? Nee, nee, pas naar Rode Dom. Yes! Oh, fuck. Ciao, perto! Far long, oh long, I'm cocked in the gate. I think she's in steam. I'm more on the checkpoint. Mora, ta shpër këtë priti ty, së në këmorë më? Hoj! Oj, shit! Mosëm kop të rejtë! Absolutely! Oh, bro, bro, diam. Diam, që të një më shmu, hajte hene të që kjo, dhe së në jemi, kryjnë të mëshit. Nështë ta me mujtë kryjnë, vesh. Në veqën e kryjnë. E kryjnë të kojtë, të kjesë të ti. 4 vejta në stream, komentën e kush jene. Kushtë është mood? Kushtë është mood? Qatë anë stream që janë? Kushtë është mood qatë anë stream që janë? I keni ka nishim pikë fri pëj meje. Ka 50 pikë që ja, kojtë anë omen. O ti një qenë, ej saj ka më në heavy, vishë ka kësheri? Po për tej! Nja 3000 ki ki nashta, 2800. Ja 3000 janë. Ja 3000 si ki, ja 3000 më dëgët i ki. Kërë... Kërra përshri e komentin. Ufa, më gjënë. Kojnë si jë. O, dahle janë ato kujnë sa te... Ape diti. E soj kje pot. Në pos dhe shkatë të shkatë, një 3000. Su, karo me flight booty më dëgët. U, da një bët. Qo jo e herë kojnë si jë bre. Gjëmë, gëmë, gëmë. Këtë 3000 në majtë, që sa më ka një që të 3000 në majtë? 3000 në majtë, 2000 në majtë. O! Ja 2000 në majtë. Uj, far easy, sen, ja kom rejtë të rejtë. Në në shka që, që i sa kom të rejtë? Kënë që jë, pfff, kërrabë më shpreve është se sërte ju tja. Aj, kërë, që bim shua për dokitë? A është imja... E qysh me bo... Vete fot... Vete blizzard një fot... Dhe të mi bo një bi pikë të bërë me bërë atë se e tonën. Unë i kam 3000, një një. Aja, aja, saj ka një me bërë, kjo, saj ka këtë abit? Në ordi, në unën 4000 e të shka i ka. Në ordi ka matë shumë të shumë, ama i vësh spam të bërë. Të urdo më shetë ka ma në fënd, ja hojna. Ryë Allah hile! Dhe të
mi bo nimi kujnë sa krap. Kështu që kime nejt e në live edhe kime komentus. Shatë modin. Shatë mojsh. Ka dhe durin. Në i bo gjatë i durin të do spam që i bo tre një kumësa. Kure ku më gjithë diçka o ne më stani. Kure sa bëj. Mit. Mos kom en dömare. Kështë me i me hytë që përna sa. Po më duke kështë të përmëshë. Po dhe i këtë edhe. Nuk kënë zvala. Që e jetë mirë i stashe kështë nej. Nuk kënë se ko një pikë ma shumë. Nuk kënë zë ma shumë. I fukuri i fukuri. Ah, stupid game. Kënës. Qërë janë orë ditë o i ko 4000 pesaj. Ko ku? 4000... Kjo me të rëpa pej par vjetë se të stash i ko. Në orë ditë stash i ko nja 4700 a 600. Ja, si ko 5000. Ai këshyre sa kujnë sa i kam hajtë, shpejt, pasi. Ta këshyre sa i kam hajtë. Përre të sa kujnë sa i kitë. Që se i në skërtemin e ti? Kam hi, marë po shta që s'kam hi. Jo, lo s'ke i në skërtemin. Kujnë i bordi, le ta qënë dikti. Po shënë u ti diskërdi? A? Po shënë u... Ja ki në diskërpshën. Jo pas ki kalu në ordit. Ishtë mirë, ja ki kalu në ordit. Në ordit ko 4922, ti ki 5310. Po stormi. Po i gëllë, ja shënë e kështë për pas. Përshë, përshë. Të përmasë. Ja, ndaj liv. Krab i ki 100 kujnë sa fix, pa livrit. Qebre, hinë diskord që e diskord. But, që e diskordin. Mike, but, fuck you. Yes, fuck you too. Qa përbojmë? Apo ima pët me ndrejqë? Qa është ti në disfartat? Vesh pak bobë se se ka quna i gluti, lypë mja shkërluj. Mja shkërluj, shkërlat mitë. Ti shi të so kujnë sa i kisht tash. U ty më zbë sfem, u të rullan. Po qita tash, qita. Preta qës. Ta u shtungë. Sojki, preta qyri sojki. 5337 tiki. Ja po këto këto.
është minje 337. Nordi soj pat 4992. Als je voor mij als je Noord dit Queens had, we hebben Queens, nee. Abonneer dus die. Rade. Rade. Ja, ja. Rade. Kains në bënë tashti. Ure dize u kolla Discord u mas 5 minut të veshet bre Oni prit bro të qesh atje Për Discord E di me shenu kështu Discord edhe me si Discordin Discord Als dit een maar linken. Zo nu. Zo stoot er al aan een pixeltietje. Hen. Ah, hier, hè? Swoosh, je hebt meer geslanded. Oeh, moderatuur, dat is het wij. Zijn moderatuur in Channel.
boy. Fasöl.
Ej, bajem, pojedini pičaš.
Hallo, je het meer, hallo. Oh, allô? Allô? T'es français? Non. You English? Yes. Oh no. I am French. Oui, de ouf, MDR. Please, okay. Play 2 versus 2. Hello? Fall. Franchise. Allô? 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 Oui. Oui. Ça va? Ça va? You speak French? No, English. Ah! English. Ah, okay. Little. Little. Ah, ok. Allô. Allô. Oh mon Dieu, on est beaucoup. Allô, Kiran. Tiens, moi, Kiran. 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 Marie, fais-moi Kiran.
d'acheter là, là. Et Kiran. Kiran. Et Kiran, du coup, quoi, je peux. Kiran. C'est qui joue là sur Tizi? Benjamin, c'est où? Oui. Ou pas équipe 2 quand nous sommes en box raid? Le bon. Oh. Ou oh, attends. Oui. Et Sébastien, ça? Oui, c'est moi. Bonne année, t'es. Comment peux-tu faire? Et c'est aussi. Ça ou ça, son pied à carré? Kiranti. Bon là, bon. Eh bien, bon, allez, hein, au bout du pain. Arrête-moi, tu me fais des couilles. Moi, c'est. Les gars, ben, j'en ai même passé avec lui. Seb. Quoi? Il manque une personne on près. Reste en fait du jeu. En vocal. Vas-y. Pourquoi tu sors en vocal? Comme ça. Restez à gauche. Comme dire que j'aime pas le chat. J'aime pas le chat du jeu. Et on va entendre rien. Ouais. Au pire, de toute façon, tu sais. Sébastien, mais quel âge? Sébastien. Go. Arrête. Il faut touche encore une fois. Kiran. Kiran. Allô jeune. Oh jeune. Quoi? Yes. Mais il est bien. Bien oui. Ok. Il passe équipe 2. Ah bégaye pas. Mathéo et Benjamin passe équipe 2. Oui, c'est au moins comme ça fait. Les bugs. Les gars, je veux vraiment jouer bien. Thank you.
mais j'ai le premier, Sébastien. Bébé. 43ème. Son orden. Dat daar het in is die naar boot dat nou ik boot het. Hallo, mis. Te kunnen ook klaar koers die hè. Mis. Oh, speaking lezen. Stop all in a minute. I could see him to get the clan a coup. They took the Mongoli, halal, halal, chun, brav. Also, Zara's Misty Yarden. And I can see that the Krabi. Kolo by tak umstíl, ne? Pověz ti mal bych, že je epotaž. Au, co to? Kují čtaž? Musel ten štet? Musel ten štet jí čtaž? A už si jim kolun, hoj. Halia. Skojdim vet se hjerte. Qet et ur. Kur më rin. Në shritër.
laten weten aan stream. Je crois qu'il va bien. Ik heb al binnen Arden. Zodat jij het een poef. Epic Games. It's a lovely ground. Tell me what's inside. I want it to be a surprise. Is he gonna die? Oh, we're mopping. Is he gonna die? Oh, you know. Pas du tout trop.
Sabo hakuan ja kant Fortnite. Miljoent. Afigo. Back, what the fuck? Just yo, so who's going on, baby? Oh.
Odolitam szufie. Is it gonna die, y'all? Nie wejdę księdziem. Urania. Fan dejt. Dwej to. Fan dejt. Kurzu tym kur. Komenta. Plus pas od piki. O nie. Pozdrawiam tjetër kurzy ty. Ale ten, czy to trenuwa? Czy jakie mor kto je? Stream Lobsyn. Czy jakieś ty buty na Stream Lobsyn? Spiadzaj Lingat. Linkat. Lingat. Ja zou link had met app, voor app jammer. Aha. Trouw ik dan live, oef, van de pers. Niet in principe per se iets kun je het midden.
Of the of the yeah. To wanna be a fly. Shushu. I'll make her see me. Just wanna fly. Kovala düşen kadar zafer. Poboje, proszę, proszę. Nie mój rawesz. Chciałbym było... Ci... FPS na ta... Strzał, bo muszę na mamir. Kumari, ja spaskam sumę się nubą. Spin skin pump is in Santiago Pali. Oh, it's good to take. Hard yam. Must I am bored to y'all? Support a crater to get. Så fias lun til George lige til fias. Nå det er sådan på tur, at og på kulturen er med dusen katter til fias. Er så penge kia. Nu kan jeg komme til koblen, så med jeg til koblen og det penge også ikke skal. Papa kobel ik hem, trillet pink. Papa kobel ik hem, zeg eens. Ik word nu met dus nog altijd op de eerste roei. Allah mi aš ti koblen vat penge kam. Prdere sa ime jaz api aš ki šom ta ki. Pa ti amam ucat pas penge la dušina katera vat bias, a tek šudom. Šom ta ski mam mit.
Tolum. Ela a dit curlit un trametra ce eu mă uităm ca tătă mai de nezat ping că sunt vălnit în păriet mă hăpke. Kustav că vălnit în păriet spod mă vrăș. Thank you.
Spoiler de